Porosi nga Kurani famlar. I mirënjohës. Allahu i lartësuar thot: "Khudh ma ataytuka wa kun min ash-shakirin." Merr atë që të dhash dhe i mirënjohës. Surja Araf 144. Mendo për veten tënde, për familjen, për shtëpinë, për punën, për shëndetin, për shokët dhe dynjan. Kur të zgjohesh, mos e prit mbrëmjen, por llogarit se do të jetosh vetëm sot. Andaj përpiqu dhe puno për ditën që ke, e mos mendo për ditën e djeshme e as për të nesërmen. Ditën e sotme ndaje në orë dhe puno. Minutat llogariti vite, sekondat, muaj, mbille hajrin e të mirën dhe kërko falje nga Allahu i lartësuar. Fitoj Allahun dhe përgatitu për botën e ardhshme. Jetoj gëzuar e qetë, kënaqur me riskun me atë që të ka ndarë Allahu i lartësuar. Falenderojeni Zotin tuaj, falënderimi takon Allahut, Zotit të botëve. Allahu i lartësuar thot: Innehu le Kur'anun Kerim. Vërtet ky është një Kur'an fisnik. Surja Wakia, ajeti 77. Libër me shumë mirësi, ku e mira nuk ka përfundim dhe asnjëherë nuk ka të sosur. Kurani i çmuar me vlerë të madhe, thesari i çmuar për njerëzimin, dhuratë e çmuar për besimtarët, nderim i madh për çdo udhëzues, praktikues dhe bindës. Porosi e çmuar për çdo njeri, mik i çmuar për mbar lexuesit. Kurani është fjala e Zotit, fundament i fesë me një qëllim të lartë, fisnik, i pacenueshëm dhe i paprekshëm që të ngjall e të frymëzon. Kurani i respektueshëm që gëzon nderimin e gjithë besimtarëve e jo besimtarëve. Sillet me nderim ndaj çdo njerit që ka gatishmëri për ta lexuar. Kurani i nderuar nga Zoti bujar, të cilin e zbriti meleku fisnik te pejgamberi fisnik Muhammed alayhi salatu wassalam. Vetëm Allahun. Kuli du'u Allah. Thuaj thirrni pra emrin Allah. Surja Isra, ajeti 110. Emri Allah është emër madhështor. Ndër emrat e bukur të Allahut, emri më i përmendur në Kur'an është përmendur 2699 herë. Disa dietarë kanë thënë se ai është emri më i madh i Allahut me cilin po ju lutet ai të përgjigjet, e nëse i kërkon duke ju drejtuar me atë emër, ai të jep. Ky emër është baza e gjithë emrave të tjerë të bukur të Allahut, e të gjithë emrat e tjerë i bashkangjiten këtij emri. Ibn Abasi radiallahu anhu ka thënë: Allahu është ai që ka veçorinë të qenit i adhuruar dhe ka të drejtën që të adhurohet mbi të gjitha krijesat e tij. Allahu ka cilësitë e fisnikërisë, përsosërisë dhe madhështisë. Prandaj ai meriton që të jetë i adhuruari me të drejtë, duke u përulur, duke u nështruar dhe duke u dorëzuar për atë. Mirësi e vë butësi. Allahu i lartësuar thot: Allahu latifun bi ibadihi. Allahu shumë i butë me robërit e vet. Surja Shura, ajeti 19. Allahu jep mirësi e vë butësi në zemrat e krijesave të tij, në mënyrë që ata të ndihmojnë njëri tjetrin. Allahu i vuri fëmijët në kujdesin e prindërve, e kur prindërit arrin moshën e shtyrë, i vë prindërit në kujdesin e fëmijëve. Allahu i vë të gjitha qenjet njerëzore në kujdesin e melekëve të tij. Allahu është i butë në atë që jep dhe në atë që privon. Allahu i begaton robërit e tij me atë që është më mira për ta dhe i privon prej gjërave, posedimi të cilave nuk është në të mirën e tyre. Allahu jep dhe privon sipas diktatit të diturisë, urtësisë, mëshirës dhe drejtësisë së tij. Ja e Allahut. Allahu i lartësuar thot: O djalim, ja bunayya, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhrati aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allahu inna Allaha latifun khabir. O djalim, s'ka dyshim se sikur ajo vepra të jetë e imtë sa kokra e sinapit e të jetë e fshehur brenda një shkembi ose në qiejin e tokë, Allahu do ta sjellë atë, se me të vërtetë që Allahu di çdo gjë me imtësi dhe ka përfshirë çdo gjë me diturinë e tij. Surja Luqman, ajeti 16. Kjo është këshilla e Luqmanit drejtuar të bijit, duke kujtuar dy elemente thelbësore. Dija e tij është aq precize dhe detajuar, saqë ajo përfshin të gjitha sekretet, shtesësitë dhe çdo gjë të pakapshme. Allahu është ai i cili u jep robërve të tij dhe të dashurve të tij ato gjëra që u bëjnë dobi atyre me butësinë dhe mirësinë e tij në mënyra të ndryshme, saqë ata nuk e ndjejnë.
Allahu është bujar. Wa rabbukal akram. Lexo me të vërtetë që Zoti yt është bujari më i madh. Surja Alaq ajeti 3. Allahu është Kerim, ai që jep mirësi të shumta dhe është dhurues. Allahu është ai që ka vlerë madhështore dhe pozitë të madhe, ai që është i pastër nga mangësitë dhe gabimet. Allahu është ai që të nderon, të jep mirësi e të nderon me shumë si të tjerët. Ai që jep pa kërkuar asgjë si këmbim, ai që jep pa shkak, ai që jep atij që ka nevojë dhe atij që nuk ka nevojë. Allahu është ai që nëse premton e mban premtimin, ai që nuk e humb personin që shpreson tek ai dhe nuk e braktis atë që i mbështetet atij. Allahu është ai që nuk të dënon për gjunahet dhe t'i fal punët e këqija.